Ka disa ditë që debati politik në Kosovë është fokusuar tek e ashtu quajtura çështja e ambasadorit në Paris që postoi shkrimin e Le Monde, e në premisionet e darkës ka një spektakël makabër që sa ditë hoxhallar që shajnë me nën gazetarin, analistë që nxjerrin shkum nga goja duke mallkuar ambasadorin e njerëz që flasin për qasje e përqasje, për një problem që realisht as ka ndodhur në Kosovë e as nuk i hyn as pak në ishte Kosovës, por pse po ndodh kjo hajgare e frikshme në emisionet e prime time në televizionet e Prishtinës? Padyshim që nuk është as rastësi dhe as shefi drejtuesve të këtyre emisioneve për përlarje njerëzore para ekranit. Është gjegjësisht dhe qartësisht taktike studiuar e klasës politike për të anashkaluar skandalet e mëdha si kapja e drejtësisë, vjedhja spektakolare e 2 milion eurove ditën për diell nga thesari i shtetit dhe asociacioni i komunave serbe. Devimi i debatit publik në budallëqe të tilla është edhe një lëvizje diellzore, pasi po tenton të mbjellë në opinion një polarizim jashtënatyror e të ushqej skutat e errta të radikalizmit fetar në vend, që në fakt asgjë nuk është e vërtetë, është gjithçka e stisur, siç ushtis xhihadizmi i psikopatëve si Lavdrim Muaxhiri me shok që i vuni një njollë të tmerrshme Kosovës dhe shqiptarëve. Abdullah Hoti ka ndërmarr edhe një të pabërt tjetër të rangut të lartë. Ka marr pjesë virtualisht në një samit në Beograd, në mënyrë klandestine dhe jo si një kryeminist i një vendi që nuk e njeh Serbia. Në mes të kryeqytetit të tij, Aleksandar Vučić i ka kujtuar Abdullah Hotit se Kosova është pjesë e kushtetutës së Serbisë, pra një krajinë e saj, dhe i ka bërë presion publik që të zbatojë asociacionin, siç e ka marrë angazhimin papritur njohjen e Serbisë. S'kemi nevojë për njohjen tuaj, ne na njeh gjithë bota, duhet mirë kuptim për arritjen e marrëveshjes. Thoni se nuk e themelojmë asociacionin pa na njohur Serbia, por është nënshkruar marrëveshja në Bruksel, keni marrë obligime. Po flasim për kompromis apo më shumë presion? Mbi Serbin. Nëse doni zgjidhje kompromisi dhe të suksesshme, të dyja palët duhet të jenë të kënaqura. E pas këtij diskursi makabër nga ana e Vučić, Abdullah Hoti është përgjigjur si pul. Ne po punojmë drejt një marrëveshje paqësore, normalizim të plotë të marrëdhënieve mes dy shteteve, tha Hoti. Ndërkaq që dërguari speciali i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, i cili ishte organizatori i debatit, kërkoi një sakrificë të radhës nga Kosova. Është proces që kërkon kompromis, nuk mund të fitojë njëra palë të humbas tjetra. Mesazhi im është që dialogu të jetë sipër politikave të ditës, tha Lajçak. Pas takimit me presidentin Thaçi dhe kreun e PDK-s Kadri Veseli, ish-kryeministri Ramush Haradinaj sot është takuar me kreun e LDK-s Isa Mustafa dhe atë të Nismës Fatmir Limaj. Haradinaj ka mohuar të kenë biseduar për postin e presidentit, edhe pse kjo nuk tingëllon e besueshme për shkak se Haradinaj e ka kërkuar me ngulm të madh karrikën e kreut të shtetit. Haradinaj ka refuzuar të përgjigjet pyetjes se a do të dalë nga koalicioni i qeverisës nëse nuk merr postin e presidentit, ndërsa plaku i qeverisë Isa Mustafa deklaroi se takimi ishte mbajtur për buxhetin dhe rimëkëmbjen ekonomike. Sa mirë do të ishte ta kishin mendjen te ekonomia se nuk luftonin aq shumë për pushtetin e karrikeve. Priremi të besojmë që pazari për presidentin mes tyre është mbyllur. Për vetë faktin se sot Mustafa deklaroi se nëse nuk do binin dakord për këtë, atëherë vendi do shkonte në zgjedhje të reja. Dhe logjika e thjeshtë është, një qeveri që nuk erdhi në pushtet me vota dhe është ilegjitime, nuk mund kurrësi të dëshirojë zgjedhje. Nesër më 24 tetor bën 6 muaj që kur gjykata speciale doli me akt akuzë ndaj presidentit Hashim Thaçi dhe kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli. Nesër s'ka dona fati për ngritjen ose rrëzimin e akt akuzës për Thaçin dhe Veselin. Këta të fundit akuzohen se kanë kryer krime kundër njerëzimit gjatë luftës në Kosovë. Ende nuk ka konfirmim nga gjykata speciale. Në një komunikim për mediat në Prishtinë, dhomat e specializuara kanë thënë se nëse një akt akuzë do të konfirmohet, ajo do të bëhet publike menjëherë. Shumë shpejt qeveritë e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut do të marrin mbledhje të përbashkët. Lajmin e dhanë dy homologët gjatë takimit në Shkup. Kryeministri Hoti vizitoi vendin fshin ku tha se bashkëpunimi mes dy shteteve nuk kufizohet vetëm te vlera e importit dhe eksportit, por te kalon në fushën e shërbimeve. Kryeministri i Kosovës shfaqi pritshmëritë të larta për samitin e Sofjes ndërmjet Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, duke besuar te suksesi i tij edhe në rajon. Nga ana e tij Zaev ofroi mbështetjen në procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Ai tha se përkrah çdo zgjidhje që garanton dhe përforson paqen në rajon dhe garanton ardhmëri për qytetarët. Për Maqedoninë e Veriut Zaev tha se Kosova është partnerët tregtar më të rëndësishëm, teksa shtoi se avancimi i marrëdhënieve të shteteve sjell perspektivë për rajonin. Kryeministri Zoran Zaev theksoi se Maqedonia e Veriut synon që shumë shpejt të nis punën për ndërtimin e autostradës Shkup-Blac, e cila mund të përfundojë për 2 vite. Skandali i avullimit të 2 milion eurove nga thesari i Kosovës po mundohet të minimizohet si përgjegjësi e vetëm një individi. Drejtori i thesarit Ahmed Ismaili përmes një letre publike ka thënë se vjedhja që ka ndodhur në institucionin që ai drejton është krejtësisht veprim individual. Ky veprim është kryer pa bashkëpunim dhe pa asnjë aprovim nga eprorët, thot Ismaili, duke u zhveshur edhe vetë nga përgjegjësia. Megjithatë, për mediat në Prishtinë, drejtori i përgjithshëm i thesarit Kosovës Ahmed Ismaili thotë se e ka menduar mundësinë e dorëheqjes dhe se pas bardhjes së rastit do ta shqyrtojë qendrimin opozitën e udhëheqësit të thesarit. Ai tha se prej 16 tetorit është në izolim, pasi ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Për këtë vjedhje skandaloze u arrestua zyrtari i thesarit Labinot Gruda, ndërkohë pronarët e firmës ku përfunduan mbi 2 milion euro janë arrati.
Kosova regjistron një rritje të bilancit gjatë 24 orëve të fundit. Ministria e Shëndetësisë konfirmon 2 viktima dhe 169 raste të reja me COVID-19. Rritja shënohet edhe te numri i viktimave, po ashtu edhe tek numri i infektimeve të reja. Deri tani Kosova regjistron 17591 raste pozitive, 659 viktima, 14979 të shëruar dhe ende 1953 raste aktive. Presidenti I Kosovës Hashim Thaçi ka folur për biznesmenin Remzi Hoxha 25 vite pas zhdukjes së tij. Thaçi theksoi se autorët e zhdukjes së biznesmenit të njohur janë në Tiranë, duke nënkuptuar Sali Berishën. Zhdukja e Remzi Hoxhës dhe vrasja e Ali Ukajt janë ngjarje të rënda. Vetëm drejtësia ka mbetur të zbartë ngjarjen. Autorët se kush janë dihen publikisht. Autorët janë në Tiranë, deklaroi Thaçi. Në Prishtinë mbahet sot mbrëmja përkujtimore për Ibrahim Rugovën. Projekti Ora e Shkrimtarit sonte I dedikohet ish presidentit historik të Kosovës. Shkrimtar dhe kritik letrar, për veprën e Rugovës do të flasin Lindita Tahiri dhe Avni Spahiu. Qendra e Kosovës ka parashikuar edhe 7 mbrëmje të tjera kulturore, kushtuar shkrimtarëve të ndjerë Anton Pashku, Hasan Mekuli, Jusuf Gërvalla, Xhamail Mustafa, Rifat Kukaj, Mensur Raifi dhe Mirko Gashi. Lajmi se një trajner spanjoll do të drejtojë përkohësisht kombëtaren e Kosovës në handball për meshkuj ka bërë bujë në mediat e Madridit. Gazeta më e madhe sportive në Spanjë, Marca, ka shkruar se spanjolli Javier Cabanas do të jetë trajneri I përkohshëm I Kosovës dhe pse Spanja nuk e njeh Kosovën si shtet. Javier Cabanas ka pranuar ofertën e federatës për të përgatitur dy ndeshje kualifikuese për kampionatin e Europian 2022 kundër Malit të Zi dhe Suedisë.